Goditet një tjetër rast i shpërndarjes së drogave të forta në doza dhe arrestohet në flagrancë 35-vjeçari që ushtronte këtë veprimtari kriminale. Gjatë operacionit policor, u sekuestruan doza të lëndës narkotike heroin dhe sasi metadon i lëngshëm. Policia bën publik informacionin duke bërë të ditur se specialistët për hetimin e narkotikëve të fierit pas një hetimi disa mujor, në bashkëpunim me prokurorin, të mbështetur edhe nga inteligjenca informative, kanë kapur një rast të shpërndarjes së drogave të forta në doza veprimtari kriminale në fushën e narkotikëve. Si rezultat, u finalizua operacioni gjatë të cilit shërbimet e policisë vunë në pranga shtetasin N, 35 vjeç, banuas të fjerë për veprën penale prodhim dhe shitje e narkotikëve. Gjatë kontrollit fizik 35 vjeçarit i u gjetën dhe i u sekuestruan lëndë dyshuar narkotike, heroin e ndarë në doza, një sasi metadoni i lëngshëm dhe disa medikamente mjekësore, të cilat i shiste te azotiku dhe në lagjen kryengritja të fierit. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë fier për veprime të mëtejshme.